Në seancën e kuvendit komunal sot u diskutua për disa propozime që u sollën nga drejtoritë komunale. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka bërë të ditur se duke u bazuar në buxhetin e komunës, i cili është miratuar në vitin e kaluar, si vjet parashihet të ketë subvencionime në vlerë prej 400.000 eurosh, 100.000 euro më pak për subvencione të fermerve. Planifikimi buxhetor të kategorisë subvencioneve dhe projektet të cilat planifikojmë të implementojmë gjatë këtij viti. Këtu jemi bazuar në kërkesat e fermerëve të komunës së Ferizaj dhe në nevojat e tyre. Por për këtë vendim, vetëvendosja e LDK patën paknaci dhe rrjedhimisht nuk e votuan duke abstinuar në të drejtën e tyre për votim. Brahim Osmani konsideroi si vendim të dëmshëm për fermerët Ferizajas. Ky vendim është i dëmshëm për sektorin e bujqësisë dhe komunën tonë dhe nuk i përmbush as për se ofrëmi nevojat e ashtë më pa kërkesat e bujqëve tanë. Shikuar nga se cili aspekt, një propozim vendimi tillë është absurd dhe asesi nuk duhet të votohet as nga kolegët e tjerë të partive të ndryshme. Në kategorinë e subvencionimit të fermerëve me pajisje për bletë, vetë ekzekutivi në arsyetim e panon që kërkesat e tregut të mjoltës po rriten në vazhdimsi për shkak të vetive të dobishme shëndetësore, por vlera e subvencionimit është vetëm 40.000 euro. Disa prej banorëve të komunës tonë nuk kanë qenë përfitues për shkak që nuk e kanë marrë informatën siç duhet. Do thotë, nuk e kanë ditë mënyrën e aplikimit edhe nuk e kanë ditë që mund të qenë përfitues. Ti edhe ekipa jote këtë vetë, a keni një ide, a keni kriju ndonjë mekanizëm me cilin keni më shumë informatën tuaj me dërgutë secili fermer që gjendet në databazën tuaj? Dhe pyetja e dytë, po jo më pak e rëndësishme, është a na siguron drejtar që subvencionet që po i ndani kanë me arrit aty ku ja është e domosdoshme dhe e nevojshme, a kemi abu si kolegët e tu që japin e për nipa në përmbesa kushërën e dëndur. Me gjithat, kjo pik mori votat e mjaftueshme, ngjashëm si u votua edhe propozimi për ndryshimin e rregullores në të cilën precizohet orari i farmacive. Si pas Adnan Selmanit, farmacistët do të pajtohen me këtë ndryshim të orarit. Se i përket pronorve, po kolegëve farmacistë që janë për vullnet, aty është shumica janë, që në demokraci shumica gjithmonë fiton, ato bërshkollet e vogla të individeve dhe të tregtarëve të vogla, ato besoj që parashisë problem. Për këtë, unë ju garantoj dhe ju sugjeroj dhe që 80% e farmacistëve janë pro teksa asambleist janë nga pozita kërkon që të hapet barnatore brenda objektit të ÇKMF-s. Prej përvojës duke parë kisha kërkuar nga drejtori i shëndetësisë pse të mos bëhet brenda objektit, domethënë ÇKMF-s, një barnatore të funksionojë, domethënë vazhdimisht 24 orë që të shërbejnë qytetarët, se për provojë që kemi po, dhe më thonë, nga një erë është e mbyllur, nga një erë funksionat. Në këtë seancë, ndër të tjera u votua edhe për rregulloren e menaxhimit të pasurisë jo financiare, rregulloria për orarin e mbledhjeve komunale, e po ashtu edhe vendime për ngastra kadastrale.